아니 아니. Atëherë falemnderes kryetar, i nderuar ministre, të nderuar kolegë deputet. Ja shkurt bisedë tim. Sot që po diskutojmë për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për ndërmarrjet publike të sjellë nga qeveria, konsideroj se është interesim i qytetarëve, i punëtorëve dhe i minatorëve për këtë debat që po zhvillohet këtu. Prandaj, të nderuar kolegë deputet, mendoj që duhet të jemi të kujdesshëm në diskutimet tona dhe mos të krijojmë huti dhe mjegu në opinionin publik, gjaja se dikush është shpëtimtari i ndërmarrjeve të Kosovës, në veçanti të Trepqes e të tjera që janë kundër kësaj. Ne të nderuar kolegë deputet si grup parlamentar i Partisë Demokratike e kemi qëndrimin e qartë për këtë projekt ligj. Dhe këtë e ka elaboruar edhe me herët në emën të grupit parlamentar deputeti Beçaj dhe ne jemi prapa këtyre qëndrimeve. Pra, reformulimi i neni 3, paragrafi 11.3. Dhe për leximin e dytë presim rekomandimet e komisionit përkatëse që pas analizimit nën për nën të dalin me rekomandimet më të mira dhe atëherë ne si deputet të tregojmë dinitet dhe integritet siç na kohije. Prandaj të nderuar deputet dhe qytetarë të Republikës së Kosovës, edhe unë si deputet i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, nuk do të votoj asnjë ligj që nuk është në të mirën e ndërmarrjeve të Kosovës në përgjithësi e të Trepqes në veçanti. Unë të nderuar kolegë deputet kom konsiderat të lartë për deputetet e opozitës që dhanë kontribut të shmuar në diskutim të këtij projekt ligji. Ama konsideroj se nuk është mirë të tentohet të luhet me ndjenjat e qytetarëve, të minatorëve, të punëtorëve, sepse pasojat po i bartim të gjithë ne si Kosovë. Dhe në fund, edhe ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike jemi deputet të këtij kuvendi, kemi ardhur me votat e qytetarëve dhe do t'i mbrojmë të drejtat e qytetarëve dhe të pasurisë së tyre, sepse është obligim ligjor dhe kushtetues. Faleminderit. Faleminderit.